nuk do të mundohet vetëm ai, por ne shohim ndërkohë edhe vende të tjera të botës, sepse është tema më e diskutuar këto, mui më thon vitin e fundit ose pas pandemisë, shëndeti mendor diskutohet vazhdimisht shumë, sepse e ka çrregulluar gjithandaj edhe mënyrën e të jetuarit në botë, në vende ndryshme, dhe nuk e di pak befasuse qysh ne në Kosovë nuk ja kushtojm shumë vëmendje, veçanti institucionet, kur ne kemi edhe probleme të traumave të pas të luftës, post-traumat, edhe trajtuara. E kemi gjendje unë shumë e patrajtume dhe askush nuk lodhet për këtë pjesë. E më vjen keq më thonë, po e para na nuk kemi edhe statistikë reprezentuese në nivel të Kosovës, që mundet me reprezentu për shembull një problematikë caktune. Na flasim kanëherë në ajër me disa shifra, nuk ka për shembull ndërlidhje e punëve që kryen në institucione publike, që është qendra klinike universitare me këto private, nuk ekziston një farë ndërlidhje, nuk ekziston ligj i caktum ose ligj i mirëfillt që ekziston në krejt botën për psikoterapi. Nuk kemi ud të psikologëve klinike të shëndetit që japin këtë shërbim, që është në 7 qelula e pare, cila kishë me ndimu jashtë zakonisht shumë në parandalimin e smundjeve në shëndetin mendor.